Shqipëria dhe Maqedonia kanë pritur me marr një përgjigje për prej bashkimit evropian për negociata, por kjo çështë është shtyr për vite, për tetor i vitit. A mundet me ndiku kjo sa ndikon kjo në proceset e Kosovës? Por sa i përket takimit djeshëm të Këshillit për punë të përgjithshme, fillimisht duhet sqaruar se dy vendet që kanë pritur më shumë nga ky takim ishin Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut, respektivisht marrjen e datës për nisjen e negociatave. Këshilli mor vendim që të vendos për këtë çështje pas disa muajsh, respektivisht jo më larg se muajit tetor i këtij viti. Vendet e tjera nuk kanë pas ndonjë pritje ose s'paku nuk është dashur të kanë ndonjë pritje sa i përket këtij takimi. Lidhur me Kosovën, çështja e liberalizimit të vizave, le të themi si çështje me rëndësi më të veçantë për qytetarët, nuk është një çështje që është pritur të trajtohet fare. Pasi që Këshilli për punë përgjithshme nuk është përgjegjës të mirët me çështjet e liberalizimit të vizave, këtë përgjegjësi e ka Këshilli për drejtësi dhe punë të brendshme. Këshilli, cili në fakt do të mbledhet në muajin tetor dhe në muajin dhjetor të këtij viti, dhe jo më herët. Rjedhimisht, Kosova nuk është dashur të ketë pritje sa i përket liberalizimit viza e ditën e djeshme. Duhet të punohet shumë për të bindur shtetet sikur Franca dhe Holanda, që Kosova ka bo progres në fush kundër korrupsionit nivelit lartë. Pasi që kjo është kriter të cilin, këto dy vende nuk pajtohen që Kosova ka përmbush. Dhe kjo luftë duhet shënuar rezultate para muajit tetor, para takimit të arshëm të Këshillit për drejtësi dhe punë të brendshme, në mënyrë që të lejohet vendimarrje matutjeshme pas muajit nëntor, respektivisht brenda Parlamentit Evropian. Por duhet të thënë që duhet jemi pesimist që mund të ketë një vendim pozitiv për liberalizim të vizave gjatë këtij viti. Për spaku, tri arsye bëja ka prioritete të tjera deri në fund vetë. Dhe ato janë konstituimi institucionave të reja të BE-s, të dalura nga zgjedhjet e fundit për Parlamentin Evropian. Pika e dytë, prioriteti i dytë do të jetë miratimi i buxhetit të BE-s për 7 vite të ardhshme, një temë prioritet jashtëzakonisht të madh brenda BE-s. Dhe pika e fundit, prioriteti i fundit për BE-n është menaxhimi i daljes së Anglisë nga BE-ja. Do të kemi tre prioritete të cilat do të preokupojnë BE-n deri në fund këtij viti. Skenari, le të themi realist, është që çështja e liberalizimit të vizave për Kosovën do të kaloj vitin 2020 dhe në varësi të rrethonave politike në vitin 2020, në varësi se sa Kosova ka shënuar progres në luftë kundër korrupsionit nivelitar, mund të fillon diskutimi për marrjen e ndonjë vendimi potencial se i përket liberalizimit, të vizave. E dim që rrashit me një korek do të takohen Kosova në Sërbinë dhe ku do tjetë pjesë edhe Gjermania në Paris. Aty është parë që pritet në diskuturë në dialogët, po a mundet me qenë teme diskutimet edhe në do një marrë veshje për vizat në atë proces? Por në kuadër procesit integrimit europian, asnjëherë nuk mund të themi se gjërat një gjë është ndonë për gjës tjetër. Le të themi taksa është ndonë për çështjes vizave, ose dialogu për normalizimin e marrëdhënieve prej rrugës integruese. Të gjitha elementet janë të ndërlidhura mes vete në një formë ose tjetër. Tani, takimi i arshëm i Parisit është vazhdimësi e takimit në Berlin të një procesi që kanë fillu kancelaria Merkel dhe prezidenti Macron sa i përket normalizimit të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë, respektivisht tani arritjes një marrëveshje korniz për normalizimin e marrëdhënieve. Rjedhimisht, konsideroj që formalisht çështja e liberalizimit të vizave nuk do diskutohet, por jo formalisht. Pres që ajo të ngritet veçanti nga ana e palës së Kosovës, mënyrë që çifet se si progresi në kuadër dialogut mund po ashtu të përcillet edhe me progres sa i përket liberalizimit të vizave. Dhe ndërlidhja në fakt, nëse shohim çfarë ndodh në rajon, ndërlidhja mes progresit në kriteret të fqinësisë së mirë, le t'i quajmë ashtu, dhe progresi në fushën e integrimit evropian, po shohim që janë jashtëzakonisht ndërlidhura dhe kjo është çfarë pam në rastin e Maqedonisë Veriore, ku me rastin e zgjidhjes së emrit,
progresoj edhe procesi i antarësimit përgjësi i Macedonisë Veriore. A mundet me qenë me një farforme blokada e vizave, a ka mujtë me ndiku edhe dialogu që është në zhvullu me Kosovë e Serbina? A mundet me qenë edhe kështë kap njërë për atyre shkoqeve për viza dialogu në Serbina? Konsideroj se këto janë dy procese cilat kanë ngecur për arsye të ndryshme. Për shembull, nëse marrim liberalizimin e vizave. Kosova ka pas momentumin e artë në vitin 2016 që të procedoj tutje bashkë me Ukrajinën dhe Gjeorgjinë atë kohë. Ne humbëm atë momentum. Dhe sot na po shohim që 3 vite brenda BE-s janë të mëdha. BE-ja po ndron brenda vitit, lënë më brenda 3 viteve. Dhe momentumi politik sot është tjetër. E dyta, Kosova nuk ka shënuar progres në luftë kundër korrupsionit nivelit të lartë. Prandaj kanë dhënë argumente shtesë që të ngadalësohet procesi i liberalizimit visa. Ndërsa nëse pastaj shikojmë çfarë ka ndodhur me dialogun, kemi pa që dialogu ka stagnuar kryesisht nëse jo ekskluzivisht, për shkak idejës së korrigjimit të kufive dhe pushimit të zbatimit marrëveshjeve të tjera ekzistuese, duke u fokusuar gjithë energjinë në diskutimin e një ideje për korrigjim të kufive, e ideje cila rrjedhimisht e ka dëmtu Republikën e Kosovës, qoftë kuptimin e njohjeve, qoftë kuptimin e marrëdhënieve të pozicionit Republikës Kosovës marrëdhënie ndërkombëtare. Rrjedhimisht ndërlidhje mund të ketë pasur në Prishtinë, ku hetësit tonë institucional kanë shumë me bo logaritë politike që nuk kanë pas incentivat mjaftueshme në mungesë liberalizimit vizave të vazhdojnë me dialogun, por objektivisht duhet parë që këto dy procese kanë kaluna për një historik, ku si cili për i tyre në njëri të ndarë ka pas veçantit e veta, cilat e kanë gadalsu procesin. E si është një qëndrimet e politikave të në Kosovë, lidhur me qështjen e vizave, po duaj se doajlin gjdo 2-3-4 muje dhe dojmë kemi një doat vizave, kemi... Jënë ma shumë lojra fjallësh këto? Po këto jënë konsideroj kanë një histori vetëm prej vitesh tani që përdoren këto deklarata për konsum të brendshëm politik, vetëm se çfarë kemi parë ndoshtë ta vitin e kalurë është që ka pas një frustrim shumë atë matë qytetarve rrëth këtyre deklaratave se sa, le të themi, viteve para prake. Këto jenë deklaratat dëmshme, sepse bëhet fjallë për një qështje cila prejkë shumë qytetarë në Kosovë, po edhe jashtë Kosovës, ku nuk bën të luhet me pritjet dhe ndjenjat e tyre. Realisht, duhet pas parasysh që Kosova, nëse shikojmë konkluzionet e djeshme, dhe qëfar ka thonë raporti i progresit me 29 maj, Kosova është, objektivisht, vend i fundit në Balkan perëndimor, sa i përket kapitullit 23 dhe 24, dy kapituj, cilët matin gjendjen e se cilit vend për Balkanit perëndimor në fushën e sundimit ligjit. Do të nemi pas Bosnës në kapitullin 23 dhe 24. Rrjedhimisht, nëse kombinon këtë me faktin që për 3 vite nuk ka pas asnjë rast në luft kundër korrupsionit nivelit lartë, vjen në një konkluzion që Kosova nuk ka përfitu liberalizimin e vizave për fajnë e vetë. Këtë kombinoje, këtë shtoja kësaj levizjet politike, momentumet politike që i kemi humbur, si kuraj i 2016-es, kjo është, le të themi, historia e liberalizimit vizave, ku sot përshofim që, le të themi, kur ka qenë komisioneri Han në Prishtinë dhe pa të thonë liberalizimin e vizave shofë që mund ndodhë masë largu dhe në vitin 2020. Tani, në atë kona u ka dokë shumë largë dhe u akuzu komisioneri Han që farë deklarate, por ja përshofim që në fakt pikrisht ajo edhe do të ndodhë. Por çështja është që duhet të tregojmë seriozitet që mos të kalon edhe viti 2020 dhe të kemi ende këtë diskutim. Ne po shohim që janë, asnjë rast nuk ka në fushën e luftimit korrupsionit në ilë të partë. Cilat të ishin tri pikat kërësore në cilat të ishte do ashtë fokusohen institucionet e vendit për të marrë në rekomendim pozitiv për vizat në vitin 2020? Në fakt, le të themi është një kërësorja dhe tash tani e dyta mund jetë veç ndihmuese. Ajo kërësorja është
ajo çfarë Franca dhe Holanda po kërkojnë. Raste të nivelit të lartë të korrupsionit, të hetuara, të ngritura me akt akuzë, të gjykuara me vendim prerë. Kjo duhet ndodhë, duhet kemi raste ku tregohet që politika ka hek dorë nga sistemi gjyqësor dhe prokurorial, dhe sistemi gjyqësor dhe prokurorial e tregojnë për performancën e vetë në luftë të korrupsionit nivel lartë. Kjo është e para dhe kryesorja. E dyta dhe ajo e cila do e ndihmoj këtë, do e mbështes këtë, është krijimi i një mjedisi politik pozitiv sa i përket marrëdhënieve tona me Serbinë. Sepse ministrat që ulen në tavolinë, 28 ministra, kur të vendosin për viza, natyrisht që dhe kanë parasysh se sa e tensionuar, apo jo e tensionuar o situata në mes Kosovës dhe Serbisë në momentin e marrjes vendimit për viza. Nuk do jetë kriter primar mbi cilin do vendosin ata, por prapë po thëmë do e ndihmoj këtë proces. Por e para është e pazavendësueshme, e para është themel i procesit liberalizimit vizave, duhet këtë rastet korrupsion në nivellit lartë, nese Kosova dëshiron të përfitoj nga liberalizimi visa. Pyetja fundit, a ka mund me qenë me një farforme një notë negative të këmë tërkomtarët edhe që është e atarive se vendosën taj servis për visa? Mund të këtë qenë, por konsideroj që mund të këtë qenë vetëm jo formalisht, pasi që... Sakt, mund të këtë qenë, po mund të këtë qenë jo formalisht, pasi që në proces liberalizimit viza, kjo qështje dhe të themi, asë njëherë nuk ka qenë kriter, dhe asë njëherë nuk ka mujt me qenë kriter, pasi që është qështje në asë një formë ndërlidhur me kriteret që dalin nga udhërfyesi për liberalizimin e vizave. Rjedhimisht, formalisht asë njëherë nuk mundet asë kush, qoftë në Bruxelles, qoftë në 28 vendet antare, të ngritë si qështje taksën 100% lidhur me liberalizimin e vizave. Por, jo formalisht, ndosja e taksës 100%, e cila de facto e ka pezullu dialogun për normalizimin e marrëdhënieve, dhe rjedhimisht ka tensionuar marrëdhënie mes Kosovës dhe Serbisë, naturisht që ministrat e vendeve antare dhe se kanë pas parasysh këtë zhvillim edhe kur kanë konsideru qështjen e liberalizimit vizave për Kosovën.